Hava Bekteshi është ajo femër e hekur shqiptare që bëri Gjermaninë të njohë nga dytelat e çiftelisë. Ajo është rritur në një familje tradicionale shqiptare, ku tingujt e instrumentit të çiftelisë e shoqëruan gjithmonë, edhe pse u largua në moshën 14 vjeçare drejt Gjermanisë, duke lënë pas vendlindjen. Hava Bekteshi mori me vete nga vendlindja dashurinë për instrumentin e çiftelisë. Havaja ka qenë e apasionuar mbas çiftelisë deri në moshë të vogël. Për Hava Bekteshin, çiftelia është një instrument unikar dhe i bukur shqiptar. Është një instrument që ka ruajtur zbrez pas zbrezi traditat dhe kulturën shqiptare. Seit ihrem 9. Lebensjahr spielt Hava Bekteshi die albanische Laute und hatte schon mehrere kleine Auftritte. Është çiftelia ai instrument ku brez pas brez janë kënduar këngët dhe është shfaqur historia e popullit shqiptar. Hava Bekteshi është ajo që çiftelin e bëri pjesë të orkestrës gjigante të Gjermanisë. Das Multikulti-Konzert geht zu Ende. Experiment geglückt. Mirëmbrëma mish, ju përshëndesim kudo që jeni nga kudo që na ndiqni. Siç ju kam lajmëruar, sonte jemi me mbretëreshën e muzikës. Jemi me kuinin e çiftelisë, siç e dini është Hava Bekteshi edhe miku i saj që do t'i prezantojmë tani, të cilët ato sonte duan që të jenë pranë jush, që t'i largojnë pak mërzinë e kësaj korone që na preku nga ana psikologjike dhe ekonomike dhe nga të gjitha anët, por si që dini Hava Bekteshi është ajo që instrumentin tan muzikor, që është çiftelia, e ka futur edhe në orkestrën madhështore të Gjermanisë, por le të njihemi, le të flasim, le të njihemi se e njihni të gjithë, por le të flasim. Mirëmbrëma e dashur. Mirëmbrëma Mimosa. Mirëmbrëma. Unë i ka mosha këto gjëra, emrin tënde ngatroj Enis apo Evzan. Evzan. Ah, si të kaloj mosha 50 vjeç, janë këto probleme, mos u plakni. Havat nuk e besoj se është ajo problem, nuk e besoj. Nuk e besoj, është më. Realiteti është kemi ngutë atë. Nuk e imagjino. Me të vërtetë ishte një surprizë sonte. Mendova që do kemi një bisedë të thjeshtë, por teksa the që do kemi edhe mikun tim me kitar dhe me çifteli do këndoj për të gjithë shqiptarët, për vëllezërit dhe motrat tonë kudo që janë, sepse në këtë kohë të rënd të koronës dua të jem një pjesë e moralit të tyre dhe të falenderoj nga zemra. Doni të vazhdojmë bisedë apo më një këngë? Po si të dëshironi ju. E po me televizion. Ashtu siç të na magjepsë shpak, se teksa të shikojmë dhe teksa e dim se si Havaja po trëndit. Mundemi me hapë kështu si një program me një valë, kisha thënë. Ok, atëhere, Hava Bekteshi edhe kitaristi Egzan? Evzal Ameti. Evzal Ameti, për ju. Atëhere, në më gjithë si pak edhe... Jemi të dy nga Gostivari. Nga Gostivari që të dy, do flasim, do njemi dhe ma afer, të njohem dhe për shqiptarët këtu në Turqi, vazhduan gishtat, vazhduan zemrat, vazhduan mesajet. Dhe gjoni muzikë! Përshëndesim të gjithë shqiptarët këtu ku jashtë. Edhe une i përshëndesim nga Hamburgu të gjithë shqiptarët ku do që ndodhen, sidomos shqiptarët që jeton edhe në Turqi. I përshëndesim nga zemra, edhe për ne është një nderë shumë i madhë që sonte jemi këtu, jemi gjithmonë live edhe që mundemi sa do pak, si që tha dhe vetë dhe ti, që ta thyem pak këtë monotonin e një kodë vështirë që ndodhemi të gjithë bota në pandemi, edhe ku ka gjë më të bukur se muzika, kënga, që mundet të më thonë të na kthillin pak nga trumi apo nga emocionet. Muzika është ilaçi që i mirë gjithçkaje, pra nga Hava Bekteshi, po na vjen një valle. Një valle? Valla apo këngë?
Ju vedini. Një valë. Po mos din nga katërashi se dua të shikoj ato ato sy të bukur që qeshin. Wow! Bravo! Të lumt goja! Unë, me të vërtit, këtë këngë mund të them që është hera e parë që e dëgjoj, mbase është turk, mbase është mërgimi që na ka larguar nga realiteti, por ma gjejpë sëse. Është një këngë shumë e vjetër, është një këngë tepër e vjetër dhe në fakt është një këngë ma shumë zbavitëse se sa me qiftë e lipë. Por me kombinimin me gitarë dhe diçka veçantë. Po, e veçantë bukur. Të bëj një anoncim të thjesht në turqisht, megjithëse në Turqi ju ju njohin sepse në skenat e bursës juve me të vërtetë keni lënë një përshtypje shumë të madhe ku me 1000 veta në ato skena janë ka përdorë duke kërcyer në këngët dhe valët që juve shfaqët, ishte manitëse. Edhe se dili dostlar, bu akşam Istanbul'da biz Almanya'ya bağlandık. Almanya'da yaşamakta olan çok değerli bir sanatçımız Hava Bekteşi ve arkadaşı Evzal Ahmedi. Onlar bu akşam sizler için bir konser vermeye karar verdiler. Bu korona, bu ağır zamanda dedi ki biz güzel Arnavutça şarkılarla herkesin yanında olalım. Hava Bekteşi daha önce de kendisi Bursa'da Zafer Folklor grubunun daveti üzerinde gelmiştir ve gerçekten o sahne yıkılmıştır. Şu an ben Arnavutça'ya geçeceğim. Siz şarkıları dinleyin. Biz de Arnavutça sohbetimiz devam edelim. Hava ve Evzal. Evzal, iyi yaş kameras. Ama tutun ipak mı? Më afër. Është kadrazhi pra. A ka mundësi që të një jemi pak më gjerë? Hava, juve ku keni lindur? Unë jam lindur në Maqedoni, në Gosivar, por jetoj në Hamburg që nga viti 1993. Që nga 93, një jetë gjatë, do gjatë, dhe 20 vjetë, po të thema, 38 vjetë. Po, Evzali?
Edhe unë jam i Gostivarit, i lindur në Maqedoni, jam nga viti 1783 në Hamburg. Të që 32-33 vjetë. 33 vjetë një jetë të tërë në Kurbet. Me një kombinim shumë i bukur, ku është edhe qiftelia, që është një instrument pra shumë otantik, por edhe kitala që është një instrument shumë modern, dhe me të vërtet ato ti bashkosh, është kërkon një talent të madhë që të përshtatet dhe ju e keni arritur këtë. Hava, ka mundësi të flasim pak sidomos për atë mrekulli që ke bërë duke pranuar instrumentin tonë qiftelin në orkestrën e Gjermanisë, të kemi pak më dieni dhe atë që s'kan dieni, le ta mësojnë. Po, unë mund të them që këto mbi këto 10 vjetëve të fundit, kryesisht sidomos në Gjermani, ka pas raste që jashtë Gjermanisë, do të thonë, janë përpjekur në disa projekte që janë organizuar, kuptohet, nga Gjermanët, ku aty unë kryesisht vizioni ka qenë që qiftelia, do të thonë, si instrument që është shqiptar, do të thonë, të futet në bashkëpunime me të huaj, me muzicien të huaj, thjesht qoftë edhe një, për mua ka qenë qëllimi qoftë edhe një gjysmë minuti, nëse ka tingëllu teli qiftelis, për mua ka qenë ajo që kam thënë, kjo, ajo është qëllimi im që edhe dua që i huaj të takos ndesh, kupton, si melodi, më thonë, tingullin e qiftelis. Edhe kanë qenë do projekte, do festivale, më thonë që mban, që vitet fundit këtu në Hamburg, sidomos, edhe ku në çdo vit kam qenë aty pjesëmarrëse me qifteli, kam prezantu muzikë shtipe me qifteli dhe me bashkëpunime me do njerëz tjerë. E kjo që të seke ti për, dhe më thonë, ka qenë vitin 2019 me 25 maj, saktësisht, ka qenë ku vërtet qifteli o po pjesë e Nelfilharmoninë e Hamburgut, ku aty ishë një koncert shumë madh, edhe dhe më thonë një koncert mbi një orë, që ka pas, dhe më thonë, performancat ndryshme, dhe aty dhe më thonë është po qiftelia dikun 1 minutë e 50 sekunda me një këngë, me një tekst shqip. Cili tekst të këtë? Cili tekst? Kurdo? Është ma gje, është ma një këngë. Jo, ka që një këngë enkast e shkruar për këtë projekt, që është quajtur Tingëllon Teli i Qiftelisë. Këtë këngë tekstin e ka shkruar të Milaim Islami, një mik i imi nga Prishtina, cilin edhe falimenderoj. Edhe muzikën e ka kriju kolegu im Fatmir Makolli. Edhe do më thonë, kjo këngë u shkrua enkas për këtë projekt, ku aty do më thonë flitet për jetën time si mërgjimtare, për prindit e mi si kanë ardhë këtu. Më thonë, thjesht për një jetë një mërgjimtare, si unë si jam shqiptare që jetë këtu edhe që kam malë për vendlindjen, që qiftelia është, më thonë, aty ku thamë, ku jam unë dhe prej nga vi, ju të regon kjo qifteli, kjo mi din gëzimet e halët, kjo mi din vuajtjet dhe halët, shumë t'i shkat, më thonë, ku me tingujt e qifteris me këngu, ka mundu publiku t'ja bëj me dije se nga vi unë. Të më thonë, nga i kam rënjë. Është një loj identiteti, pra, është një firmë, një firmë e dashur, pra. Unë them gjithmonë, muzika është gjuha më e dashur edhe më prekëse për të shfaqur vlerat dhe kulturët e një kombi. Sepse muzika, këtu në tërshin të eksoho, se muzika nuk ka gjuhë edhe nuk ka fe. Pra është e përgjithshme, është e vrenësele, është kontinentale, pra, kështu që më ndërmjet muzikës, edhe e pla tjetër që qiftelia, ose kavalli, ose diçka tjetër që na përket neve, është një identitet, pra, është një firmë, edhe kjo është një firmë e drejtë që keni zgjedhur, që të arrini deri në orkestrën më të mëdha të Gjermanisë, ta shfaqni koncert të tillë. Kjo është një mrekulli e madhe dhe veç se një si Hava dhe Kteshi mund të bëjë këtë. Faleminderit shumë. Po, unë e thash, unë me thënë drejtën, kur ka ndodhë këtë koncert, unë edhe shumë nuk e kam realizu se që ka ndodhën aty. A beson edhe shoqnive, familjarve të mi, një ditë për parë se të filloj koncert, u kam të rëgu, kam thënë, hej, hajtë një
ti nxjerr etiketat se nuk ka dhe shumë vende, do të thonë se nuk më mirë të mendja që vërtet do ndodhin ajo çka ndodhi. Dhe qyftelia aty në këtë projekt çka më bën të vërtet më kisha thënë krenare që vërtet mori shumë vëmendje edhe nga më thonë që një televizor shumë i njohur gjerman RTL Nord për shembull aty më përzgjodhi mu kryesisht që isha me qyfteli në skenë, më përzgjodhi si një protagoniste kryesore ku edhe u zhvillu një portret për pjesëmarrjen time, kryesisht me qyftelin në Filharmonie dhe aty domethënë u treguar televizor gjerman një portret ku aty flitet si për shemb ku thuhet se Hava Bektishi me qyfteli, sërmen shqiptar, domethënë unë mendoj se për ti, si që ta dhe ti vetë, më thëmë për ti transmitu edhe ti, për ti vlerësu edhe ti promovojsh vlerat, nuk ka rrugë ma të duhur se sa muzika dhe sporti, shemë. Jënë dy rrugë që vërtet, ku në përlandë këtu një dy gjërave mundemi vërtet të rëgëm të kujtë se qëfar vlera shkemi në si kombo, po, si popull. Nëse një ditë do shkruaj një libër, që mendoj të shkruaj një libër për femrat e hekurta, femrat e fuqishme në botë, që për tjetër, kur flasim për femrat e fuqishme, nuk flas për një mbretëresh, apo për një princesh, apo për një bi presidenti, sepse ato e kam fuqin në dorë, por për mua, femrat e hekurta, femrat e pamposhtura, janë ato si qeni ju, që e rrit një vlerën e kombit edhe duke zgjedhur një rrugë tradicionale, një rrugë që e përfaqëson në mënyrë sa më të denjë identitetin e femrës, një femrë se ti pa tjetër, nëse do realizoj këtë dëshirë, do ketë një vend në atë libër. Sepse më përqenë shumë femrat të cilat ecin me një qëllim. Dhe nuk më pëlqej femra që për të arritur një emër ose për të bërë diçka ekspozojnë gjithçka. Por femra duhet të ekspozojë dijen e saj, përvojën e saj, zërin e saj, siç e ekspozuar ti qiftelin në këtë moment. Me që jemi të gjithë në kurvet, në mërgim, dhe juve patjetër që e këndonin shumë bukur këngën, më ka marrë malli për nënën time, jo. E këndojmë me gjithë qef, në pas e kam edhe unë shumë përqenë si këmë, sepse e kam këndu edhe shumë kur kam qenë shumë e vogël, me të ndrejtën, edhe është një këngë që vërtet të këshumë përmallon, edhe më qonë me një botë pak shumë vite ma mbas, e këndojmë gjithë qef. Nëse mundeni, më kam armali për në vendime ju e rastimi, se më ka rritë me shumë, aha, mundime, veç të shofë me si. Por vetë mosë, si kur mos dini do të ka kamera. Mos dini nga kamera veç, se duha t'ju shikoj të dyve, nuk ngopem. Po, Harika, më regulli. Do t'aj, këndojmë, do t'aj këmë bëgjë kombinim këngës O Bilbil nga Fluturonës dhe në të këngë flitet për Gurbeçari dhe pasaj do ta bashkojmë gjithsem radhazi këngën ka marrë malli këngën. Me shumë dëshirë. Sa shumë nga jo një mërë, si të pitem se do vivin a i ti, i të kamar
Jam e sigurt që të gjithë ato që po na ndjekin për momentin, ato që janë kurbeqar, të gjithë ju kanë mbushur syt me lodh sepse të gjithë e kanë mallin. E kur themi nëna, nëna është diçka tjetër, unë shiqur për Zotit e kam afër këtu mbas qoshe, e kam këtu me mua, nuk më marr malli, se e kam çdo ditë këtu afër meje, po ato që e kanë lart, hajde këtu, hajde. Ani e përshëndesim, a? Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, po ju, mirë. Mirë, faleminderit. Goja shumë mirë, shumë bukur. Lofshi tan jetën. Gjithashtu edhe ju, zime, gjithë mira. Ajo po shikon nga telefoni, atë se ulet edhe hap telefonin direkt edhe shikon. Ato. Po, Evzal, ti marrin disa fjalë nga ju? Po, unë me tregu të rejtën, kohë e fundit kanë qenë pak ma pasip se hame jam me muzikën, mi po me qifteli jam atë që thmi i vogël, gitarën me 12 gjetë, e si të mos vite me 90 dita, edhe këtu në Hamburg kena pas një pasë zhvije kulturore artistike, kena qenë disa këngëtar, hame jam me motrën, edhe instrumentalist të Kosova, nga Macedonia, kene ka ndur shumë bukur. Pa. Shpresoj që në të ardhmen, dhe sidomos në basë kësaj korone që blokoj të gjithë botën dhe i blokoj dhe të gjithë aktivitetet, por në basë koronës si, rrugët e gjithë botës si jenë të hapura për ju, edhe shpresoj që bashkëpunimet të vazhdoj gjithmonë. Faleminderit. Gjithashtu, hava, juve keni qenë në Turqi? Po. Si ju duk ambienti skena këtë në Turqi, ambienti i shqiptarve kur dole në skenë dhe vazhdova të këndosh, qëfar mbresash more nga Turqia? Ka qënë tepër një eksperiencë tepër bukur edhe sa herë dhe me kolegun tim, Fatmir Makollin, diskutojmë, thomi wow, diçka që nuk do të harrot kur. Ka qënë një tepër, ka qënë një përjetim tepër i bukur, po ka qënë dhe diçka, u po dhe dikunt edhe një emocion, të më thonë këshu, nuk e di. Për mu ishte hera e parë që kam qënë në Turqi, sidomos që kam qënë në rrethin e bashkëdhetarëve të mi që jetojnë në Turqi. Ka qënë që për shemu një rast ku vërtet tepër emocional aty ku jemi mas koncerti ka qenë që takoshim, të më thonë, që ishën e disa ditë para mas koncerti aty në Turmbursa, ku dhe më thonë i ullëm gjithë bashku, ne si këngtarë që ishin pastaj edhe bashkëdhetarët tanë që ishin bursës, edhe ishim njërin nga kolegët e mi e këndoj një këngë, ko gjatë dhimshme, të më thonë, që bëshë vërtet fjala për një mërgjë, një shqiptarë si që kemi shkun gjithë botën, kemi ikë për arsyet e ndryshme. Edhe beson ka qenë aq një rast aq emocional që vërtet fillum gjithë të qajmë, domethënë, sepse aq na ka prekur emocionalisht. Edhe ka qenë një eksperiencë tepër bukur,
skena ka qenë diskutohet publiku, gjithë ato njerëz na kanë duar trokitur, na kanë shoqata zafer, gjithashtu na kanë mirë pritur me gjithat respekt, me gjithato, me të më thonë me krah hapur, kështu që me gjithë qef. Dhe ato vazhdimisht ju shoqëruan edhe me grupin e vajzave, edhe me grupin e djemve, me vallet e tyre, me kostumet ndërkombëtare fantastike. Shumë bukur, shpresoj që kjo mbresë mos të ngjitet vetëm një mbresë, por shpresoj që në të ardhmen tani kanë prezant të shumë miq nga Turqia, kryetarë të shoqatave, nga federacionet, nga media, nga të gjitha ranget e Turqisë, nga të gjitha qytetet e Turqisë dhe të gjithë patjetër flasin Shqipen dhe shikojnë se kush është Hava Bekteshi, është e vështirë të gjesh një Fatime Sokoli të dytë në çifteli këto kohë të fundit. Se ti ka dikur ka dalë kalavan, ka dalë këto. Sepse vërtet e shoh se këto kohë të fundit, sidomos gjeneratat e reja, ka shumë që vërtet interesohen që din rreth instrumentit, e kam fjalën për shqiptarët, se për të huaj në diçka tjetër, që vërtet edhe ka dhe shpeshherë edhe kam edhe kërkesa nga prindret ku më thonë shumull, hej, kishe pas qef vajzën time, djalin tim, që të mësoj që këtë linë, dhe më thonë resho se vërtet është të bo pak si më thënë, si mod e re, që qiftelia, të më thënë, praktikot, apo nësot dhe i shome dhe disa vajza tjera që shemulli zotrojnë qiftelis te për bukur edhe kjo është në bo shumë lumtur edhe shpesoj që edhe të vazhdoj të më thënë tradita dhe me tutje. Sidomos të kohët e fundit, ku social media para rjetet sociale të regojnë një fuqi të madhe edhe njerëzit po shikojnë se sa shumë emigrantë ka në bot edhe se sa shumë po mahet tradita e vjetë shqiptare dhe mund të them që në bas kësaj kam vazhduar më tepër të kushtojnë vëmendje traditës. Këto e them me zemër të hapur, sepse e kam parë prezant edhe diçka e bukur është të jetohet tradita, se është të gajon, kemi shumë mesazhe kërkojnë ndjes, sepse nuk do mundemi të lexojmë, sepse kam dëshirë që të vizitojmë ju edhe të marrim këngë nga ju, por një nga mesazhet mund ta lexojmë të Qamil Betishit, që është përfaqësues në Qendrën Kulturore të Kosovës, i cili thotë kam qenë prezant në koncertin e Hava Bektaçit në Bursa dhe Turqi, edhe kemi edhe shumë mesazhe të tjera, kemi përshëndetje që nga Gjermania, kemi nga Turqia, kemi nga Londra, kemi nga përshëndetje të gjithë shqiptarët o Turqisë, të gjithë pra bo çifteria, po dikush tjetër ka s'po lexoj të gjitha ato që kam mundur, respekt për kitaristin edhe shumë bukur po shkojmë paralel. Pra kemi shumë përshëndetje edhe nga Turqia, nga Berlini, nga Gjermania, nga Bursa, keni me sukses përshëndetje nga Bursa, ka qenë në Prozant në festivalin tuaj. Pra, përshëndetje kemi nga Stambolli, për Hava Bekteshi nga Adembejeli, kemi nga Samsungu, kemi nga këto, po stoj dhe zoj gjitha, kemi një mesaj shumë të gjatë, po nuk po hargjoj ko për këto. E vetë, Sevgjeri Dostar, Arnavut Qabilme janë Arnavut Përëmës, e vetë, kardeshimës, Hava Bekteshi, Almanya da yaşıyor. Kendisi Gosti Varlı ve yaklaşık 20 yıldır Almanya sahnelerinde sahne alıyor. Ve bizim enstrümantımız çifteliği aynı zamanda oranın en büyük senfoni orkestrasına yer vermiştir. Bu bir ilktir. Dilerim ki bundan sonra korona geçtikten sonra güzel gecelerimiz olur da şöyle bir sazlı bir Arnavut türkülerini okuyacak olan bir Hava Bekteşi Türkiye bol bol bir gelsin. Si duke po njavan një këngë tjetër nga tje, po shikoj se po shikon atë listën atë. Po, do ta këndon tani një këngë kisha thonë patriotike. Po, si të doni dhe këtë doni. Kemi të lirë. Këngën e Mora Fjallë. Oh, Mora Fjallë. Oh, për Adem Jasharin. Po. Lavdi Dëshmorit. Thank you.
Vai, bre. Nëse do shta dish edhe të një më put. Ti apë qiftelin ti me po. E kam marrë të zbiti mi. Vërtena. Shumë në emocionove, sidomos për është fjale për bashkë legjendarin, për Adem Jesharin, nuk ka zemër që nuk dridhet, nuk ka sy që nuk mbushet, nuk ka nën që vajton, që nuk vajton, nuk ka njeri që nuk e kujton, por me të vërtet është janë vargje të dhimshme, por është ai Adem Jashari, është ai hero legjendar që së bashku me familjen e tij deri në pikën e fundit të gjakut luftoi për këtë ditë lumtura që sot jeton Kosova. Lavdi. Prandaj respekt dhe lavdi për të gjithë ato që dhanë jetën, për liri që econ. Faleminderit nga ju që na emocionuat me këtë këngë. Keni shumë përshëndetje, keni edhe nga Zafer Halk Oyunlarë, nga pra grupi ansambli Zaferit në Bursa, thonë që përsëri u presin në Bursa dhe një përshëndetje të veçantë sidomos për kryetarin e këtij ansambli që është Metin Akman. Me të vërtetë është një zotëri, me të vërtetë ai po mëson me qindra të rinj. Dhe si që dini, është i vetë i pari ansambël këtu në Turqi, që do vitin në 1958 e sot, ato kanë ma gjepur skenat me valet e bukura shqiptare, me motivet e bukura shqiptare, duke shfaqur edhe pjesë të basmave, traditat, drakone, pra nga 22 vjetë, 23 vjetë e sot në Turqi. Ka një mirë të veçantë.
shumë të veçantë me vërtet për të gjithë grupin Zafer, për të gjithë ato që gjenë në kryesi, të më thonë se vërtet unë për vetën time aq jam fascinu, si që thave vetë ti, të më thonë, në atë kombinimin aq profesional, të më thonë, edhe me gjitha dashuri, atë dashuri, të më thonë, me emocion, të më thonë, që i mundohën çdo vit në Turqi, sidomos që shqiptarët e Turqisë e tim gjithë që e kanë pasur tepër të vështirë, që të, do të thonë, të thënë akullin dhe thonë se tani do të bëjmë një prezantim vlere siç jemi na shqiptar. E kjo është diçka për që meriton shumë respekt edhe mirënjohje ato çka bëjnë, thonë shoqata Zafer në Bursa. Ato kanë bërë mrekullira dhe me të vërtet janë transmetuesit e kulturës shqiptare në mënyrë sa më të denjë. Me që jemi tek shqiptarët e Turqisë, para se të vije në Turqi, a ke pasur ndjeni për shqiptarët e Turqisë, ose se shqiptar ka Turqia, ose se në çfarë mënyre përjetojnë kulturën e tyre? Unë s'kam pasur, deri kur kam ardhur, unë nuk kam pasur ndjeni fare, sinqerisht, unë kam qenë zero. Pasi kam dalë në rumit e TV me programin tim, kam mësuar që ka shqiptarë në Turqi. Atëherë kam mësuar, se kam ditur. Mendoj se gjithë paka shumë e dim historiat e shqiptarëve, dhe më thonë, dhe ajo të shqiptarët e Turqisë, dhe më thonë, se sa rëndë të kam pasë, dhe më thonë. Mu shumë që kam e la për shtype, së për shembull, kur isha në Bursa, që asë njëri nga shqiptarë nuk e kishte emrin shqiptarë, shumë. Çdo njëri për tyre që kanë qonë në fakt detyrum, ajo është në më thonë gjyë politike. Dhe ajo, nuk e di, u më ndërë se ato duhet vesh ta përjetosh për ta kuptosh, atë emocion, dhe më thonë që ndjeva unë në mesin e të një shqipë bashkëdhetarëve që kishë edhe, dhe më thonë, kandidat aty ku vërtet dy fjallë shqipë nuk ndosha nuk i fliste, edhe që emër nuk e kishë shqiptar, po me zemër aj që, dhe më thonë, kishte atë dashuri për vendin e ti, se nga i ka rënjët, dhe këto ishën do gjëna, do pika, do gjëna vogla, dhe që në vaja në fakt, që vërtet në bënd të në emocionuar ajtë shumë, dhe më thonë, neve si ishëm si mësafirë, unë ishëm më nga Hamburgu, tre kolegët e mi ishën nga Prishtina, edhe pra ndaj thash, kam shumë respekt mathë ndaj shqiptarëve të Turqisë, atyre që ishin në Bursa, se vërtet janë duke bërë e tek për një punë të madhe edhe të vlerëshme, se përket kultivimit të vlerave të shqiptare, edhe që më thonë të asaj që duke ju lënë të shëgimi gjeneratëve të reja që mos harojnë se nga e kemi e kanë rënë, e kanë prejardhjen. Po, po, po. Pastaj shqiptarët e Turqisë, po të flasim për Bursa, po janë rreth 1 milion banor shqiptar, 1 milion shqiptar në Bursa. Dhe siç ka shkruar edhe miku im Qamil Gjytyshi librin Shqiptarët e Harruar, pra kanë qenë ato shqiptar që me të vërtet kanë janë dhënë bazore, pra nuk është interesuar njëri për shqiptarët e Turqisë, nuk kanë pasur dieni të plotë. Kur në Turqi jetojnë miliona shqiptarë, pra më tepër se banojnë në Shqipëri, në Kosovë dhe në Maqedoni, po të mbledhësh së bashku, dhe pa tjetër që në qytetet të mbëdhaja, si që është Bursa, si që është Stambolli, si që është Izmiri, pra qytetet, është e vështirë që një pjesë e madhe të mbajnë gjuhën, përse janë të detyruar të shkollohen, të marrin mësime, të marrin një profesion, të hidhen në jetë, dhe pa tjetër që i kanë kushtuar vëmendje asaj jetës, pra për të përkaluar jetën, për të krijuar familje, që është domosdoshme puna, ekonomia dhe të kesh një status, të kesh një vend pune, kur në shtëpijat e tyre prindërit, gjyshërit e kanë folur gjuhën shqipe, dhe thonë edhe vete, nëna i gjyshja imi fliste shqip. Por ne nuk e flasim. Pra kemi ngelur vonë për këtë, por nuk është kur vonë. Më mirë vonë se sa heq themun. Jo, po ti si për shembull edhe nona më pëlqeu që edhe nona ajo të shumë fliste shqipen, ti as nuk diskutohet flet shqipen. Është shqiptar. Po jo, është ku shkosh në mendoj kur lindesh sidomos në një vend huj, siç janë edhe ndoshta gjeneratat e tona të reja që lindin këtu në Gjermani, edhe ato nëse nuk ju përkushtojnë kohë ose interes të
folurit shqip, apo shkruarit shqip. Atëherë më vazhdojmë. Okay. Me çfarë të doni jo? Do keno një këngë veç me gitare, tani. Një këngë në fustani, që ta sola mbrëmë. Hmm. Na tërkohën e të tërë. Undam në ërsti, atë natë kur binte shi, me puthe një herë, me felam të mirë. Undam në ërsti, atë natë kur binte shi, me puse një herë, me fëllam të mi. Dyrot më pikaj, o shpirtim, se me letë vetëm, sa je e pa mëshi. Dyrot më pikaj, Sure.
je e pamëshim. Na se prizove, qoftë edhe me këngët e jugut, qoftë edhe me këngët e leta. Wow! Faleminderit. Unë më lëgosi vaj. Cilën do? Mendoj të kem dhënë këngë, mas jemi të dy nga Gosivari, diçka nga për Gosivari. Po, vajzat e Gosivarit. Ose një këngë për mërgimit, për këngën për në. Vajzat e Gosivarit është shumë e bukur. Para dy netësh emocionuam se kisha misafir të nderuarin Bexhet Asani nga New Jersey, një arbëreshe nga Pennsylvania dhe vëllain e saj nga Kalabria arbëreshët dhe na emocionuan me këngët e vjetër arbëreshe. Elulelu. Por sonte diçka tjetër me ju. Faleminderit. Arbrej, unë kam një pikë shumë të dobë sa i përket shqiptarëve tan arbresh. Kam aq një dashuri të veçantë, nuk e di edhe. Është një ndjenjë që nuk shprehet, ai kam të tillë edhe unë. Nuk e di pse, nuk mund ta shpjegoj, për të gjithë shqiptarët është ndryshe, po sidomos për arbreshët, kur themi arbresh, është një ndjenjë tjetër që na bën sikur është të bish në dashuri. Është vërtet se dilish, tepër wow. S'kam fjalë si ti përshkruaj, vërtet dashurinë ndaj vëzëtimit. Është një ndjenjë veçantë. Kur themi arbëresh, patjetër që populli shqiptar është i shumë e hequr edhe po të gjithë shqiptarët kanë një rrezikim tjetër emrin shqiptar. Një dhimbje të thellë mund të ndihem kur të themi për çanët, një dhimbje të thellë mund të ndihem kur themi për shqiptarët, qoftë të Maqedonisë apo të Nishit, po kur themi arbëreshët, ajo ka të gjitha brenda asaj ndjenjë, është diçka e pashpjeguar, nuk e di pse. Por unë mund të rri me ditë të tëra, mund të shikoj arbëreshët kështu ato vetë se të flasin, edhe unë mund të shikoj pa thënë asnjë fjalë. Atëherë po vazhdojmë me? Po, një këngë, këngë Mos të bëni me qajt me minire më i bi, a? Jo, ka një e këngë e hareshme, më i bi e gostivarit. Moje mire i gusti fari, tine si në shantare. Moje mire i gusti fari, tine si në shantare. Që që të të njëve, më shur për me. Që që të njëve, më shur për me. Sa e bukur që me je, si në një janë sa si mi. Sa e bukur që me je, si në një janë sa mi. Asni për një janë sa shur ato se se se. Asni për një mojë da shur ato se se se. Ten kurit i shkove, o pëllum i shkruvaj, se me në më heni mbove, o mokini në nës. Se me në më heni mbove, o mokini në nës. I të në në priste, Letër kuri përqani, ajo s'pushoj me të qane, po hovini në nës. Ajo s'pushoj me të qane, po hovini në nës. Në nashti që veret, pridin e vajton, Në nështë që vetë, pirinë vajtonë,
Bënë më i hava. Një këngë tepër, tekstin e ka vërtet tepër të emocionuese. Emocionuese nga shumë. Unë fillimisht kur e kam këndu këtë këngë, zakonisht kam qartë, në thëmë drejtën. Por jam sumo, më thënë se shpesher e kam këndu. O shë vërtet një tekst, një realitet i hidhur në fakt. Pri shumica prinderve që më thonë që i kanë fëmijët e tyre larg shtëpisë, për që mallëngjohen, mallëzimi është i madh e kështu me radhë. Po kështu është rruga e neve shqiptarëve fatkeqësisht. Ne kemi qenë gjithmonë në vujtje, në pritje dikujt nga larg e kështu me radhë. Vazhdo, vazhdo. C'è chitarra? Po. Io c'è chitarra io. Këngë Shkodrane. Këngë Bujar Qamilit. Këtë Qamilit. Ajo të dëgjoj, mua me hangon,
Bravo. Por të sugjeroj, faleminderit. Por të sugjeroj diçka hava. Kur të shkosh në koncere, në festivale, dhe sidomos patjetër që do kesh shumë rrugë të tilla për në Turqi, jam e sigurt. Po të këndosh këngë që këndove pak më parë, duhet të lajmërosh më përpara që të paktë në atë zonë ku do jepet koncerti, festivali, ku do këndosh këngë në atë salon, rreth të gjinden ja 4-5 ambulanca dhe të paktën një disa doktor. Inshallah jo. E pa mundur? E ke fjallin për këngën në nënës? Po. Ok, është këngë vërtet kogja këngë me një tekst gjigant të dhimshëm, seriozisht. Që vërtet të regon në realitetin. Realitetin që sidomos jo këto vitet e fundit, to 20-30 vitet e fundit, por është jetuar, është përjetuar gjithmonë, por ne këto vitet e fundit e kemi kuptuar, mbasi kemi dalë vetë në mërgjim, sepse më përpar s'kemi pasur djeni, se unë sa shikoj tek historitë e shqiptarëve të Turqisë, për shembull sot shfaqja hodha në rrjet një video, po tregonte një histori shumë të dhimbshme për shqiptarët që kanë ndodhur në trojt e Kosovës, ku nënën me gjithë fëmijë, me 5 fëmijë e kanë lidhur dhe e kanë djeg, e kanë futur të gjallë duke e djegur me gjithë fëmijët edhe në sy të babës vet, kur babën e kanë lidhur me zinxhir dhe e kanë djegur vajzën me gjithë 5 fëmijë në sy të prindërve. Pra, sidomos shqiptarët e Turqisë që 100 pjesa më e madhe, 95% i kanë jetuar këto tragjedi të rënda. Pa tjetër që të këndosh atë këngë, do thotë që disa njerëz që shkojnë tak në spital. Ose do të lajmërim ato që kanë smundje zemre, mos të vinë në koncert. Dhe janë shkëtë po ta përkthesh edhe në gjermanisht këtë këngë, po ta përkthesh edhe në anglisht këtë këngë, do të bëj të njëjtin jo efekt, po do të lëjë të njëjtat mbresa, sepse kudo njerëzit e thjesht të popullit kanë ndjenjat e njëjta, qoftë kushdo qoftë. Është tjetër puna e rënda politiko-fetare që bëjnë për çfarëtë njerëzit, po populli është kudo i njëjtë. Ashtu është. Ai është shumë prekëse. Unë për momentin nuk përgjej dot fjalët se si do të vazhdoj. Edhe po presi çfarë të thoni ju. Edhe se po disa herë kështu emocionet edhe lotet kur i na rrjedhin në atë aspektin sepse na rikujton një qoftë një vuajtje apo qoftë një ajo është thjesht jeta, kupton? Do të thonë. Është realiteti, prandaj njeriu sepse është realiteti e ndjen edhe prekët se mos jetë realiteti, mos ta përjetoj, mos ta ndjejmë diçka të tillë, nuk të prekën. Nuk të prekën. Absolut. E sidomos edhe kjo koha e pandemisë, edhe atë gjitha të këqia që i ka pasur, i ka pas mendoj unë personalisht edhe të mira, sepse mendoj se në këtë kohë pandemisë shumë njerëz neve na kemi reflektu shumë gjëna në këtë kohë pandemisë, do të thonë duke i mendu se kush janë gjërat më të rëndësishme për ne, do të thonë që më përpara nuk i kemi parë, sepse kemi qenë aq të lëvizshëm, aq të do të thonë fokusuar mbas disa gjënave çka na ofron bota. E kështu që mendoj se kjo pandemia, gjithë të fëqirë që i ka pas e të mirët e vete, ka pas ku në ka, vete në ka reflektu, në ka reflektu, në ka thonë që, si për shumë që shëndetë, jo është gjithë shka të potë. Po pa të shëndetë. Asë gjithë tjetër nuk është më rëndësishme se shëndeti, dhe në këtë kohë gjithashtu njerëzit kanë mësuar dhe të jetojnë bashkë,
sepse gjithmonë në familje, në gjithë familjet patjetër ka pasur edhe gringi, aman, erdhi burri në shtëpi, doli gruaja prej shtëpie. Por ajo që më pëlqeu para disa ditësh në intervistë që kisha me shqiptarët në Adana, me kryetarin e shoqatës shqiptare, Evren Kaja në Adana, dhe qesha se tha, ua, pandemia për mu dhe është diçka shumë e mirë. Sepse vija nga punë, tha, ndark, vija në shtëpi, sa të visha, unë ma gruja për shkon dhe ke kom shqit, kë shoqëria, jo, për kafe, jo, për berek, nuk shqipsha, tha, kut me sy. E ta shqipi pandemisa, nuk shkot e shtëpa, tha, jam me grup, tha, kam gjeni shtëpi, tha, e shuqyra. Ka edhe nga ta që kërkoj, po ka edhe nga ta që do t'hike, por e se vdiqë. Po, të pak të njëzit, kaluan pak ko prindrit në fëmija, vlezërit në motrat, prato, ambienti familjar, sepse puna, rruga, ajo kjo, i pa të bën një qartë të një, pa të vun një distancë të madhe. Ashtu është. Asni nuk ka pun, të gjithë jetojnë. Të gjithë vraponim dhe nuk arrinim të mbaronim punën, tani nuk vrapojmë, të mbaronim vetë vetë ju. Pra, në ka hapër një horizont shumë të gjërë, që duhet shikojmë me një sy më të hapër, me syrin e zemrës, versio me këto të sy të që shikojmë dritën e djelin, po me syrin e zemrës, që të shikojmë pak më ndryshe, realitetin e jetës. Jeta është asgjë. Një frym, i ku mbarua, qala mbrapo, një fjalë të mirë, një buzë qeshi, atë që ka bënë për njerëzit, asgjë tjetër. Po, ashtu është, ma në fund, se kjo jetë është e përkoshme, zhe kush nuk do të më thonë dikur, si kush do mos do të duhet me lomë me shukët botë, që të lomë disa mbresa, të lomë disa, si shtave ti vetë, më thonë, që kur të kujtojnë tjetëri, të ketë një kujtim të bukur, ndaj te, si personalitet, që më sepse, Ska gjë më të bukur se t'i japësh një mbresë të bukur, nuk ka gjë më të mirë se t'i japësh një buzëqeshje dikujt, sepse nuk të kushton asgjë. Dhe nuk është se ja dhe ose bëri diçka për dikë. Nëse i thua një fjalë të bukur, i tha mund hava, si ja hava, je një mbretëresh, ka tjetër që të pëlqen. Apo jo? Edhe mua më pëlqen, po të më thonë. Po të më thonë që je shtrikë se pëlqen është tjetër. Me që se jemi paksa, kur thua dhe mëndi qka të bukur për dikë, edhe ti vetë ndjesh i lumëtur, sepse ato që jep atë ndjen. Nëse me ndonë diqka të keshë dhe bëndë diqka të keshë për dikë, atë anën në negative, maksimumin e përjeton ti, sepse do mundohesh, do bësh një planifikim, si mund të mërzit, si ti bëjt diqka të keshë, si ti prishu në harmonin që ka ose punën, kështu që ti për një kod të gjatë e përjeton në vetën të ndë. Ja shfaq edhe shikon edhe është një ndjenjë ndryshe dhe sa herë e mendon edhe një ditë kur të bipë pikë në zemrë vatë që bërëna një gjithë mund e përjeton të keqen. Pra, nuk ka fitim, vërse e mira, buzëqeshja. Edhe është edhe për gjithë femra që në ndjenjë, le ta dinë sepse sa më te për harmonit e jatë, sa më e guzuar t'jesh, sa më e qeshë t'jesh, sa më shumë t'i duash njerëzit, ashtë më ererin, sepse furnizon vetën, pra furnizon atë shpirtin tënë me mirësi edhe me bukuri. Unë që s'du të darë si të bëjë. Sidomos në kitë kohë tani që ndodhëmi, jonë këtë gjëna dhe dy fisht më të rëndësishme, të më thonë, që ne t'i praktikojmë, se sa e kemi praktiku ma për parë. Ziskutohet. Hava, ishte një mbrëmje shumë e këndshme dhe nuk dua që të lovë shumë, sepse pa tjetër që në qytetet të mëdhaja dhe në vëndët të tila, jeta familjare, aktivitetet për të që bëjmë, mundimi për të mbijetuar në këto kohë të rëndë, pa të që gjithë dhe do në zona ka prekur psikologjisht, po ishte një mbrëmje fantastike, ishte një mbrëmje shumë e këndshme, na preke, na gëzove dhe na bërë zemrë që të shkoj tak, tak të dalë jashtë. Faleminderit, ishte edhe për mua, sidomos për mikun tim, Evzalametin, ishte një kënaqësi që ishim sot me mesafirja jote dhe për të gjitha ato që na kanë shiqu dhe që na kanë mbështetur gjatë kësaj performanci, ju falenderojmë nga zemra. Edhe kështu që edhe për ne ishte, si thash, për dhe ti, jo se me, po dhe ti neve nga zbukurove një mbramje, që e shumë së të shumë së të qëtu në këngë, kupton, kupton që e ma të mundur.
Faleminderit shumë gjithashtu për që na prezantoven janë jo edhe me vllain ton dhe me të vërtet jam e lumtur kur shikoj që ju edhe Evzali keni një bashkëpunim të bukur. Kjo është ajo që duhet të bëjmë, të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Edhe unë gjatë kësaj korone, megjithëse vazhdoi incizimet me shqiptarët e Turqisë, që vazhdimisht i dërgoj dhe në RTK dhe të TVSH-ja çdo fundjavë, por gjatë kësaj kohë mendova thashë të bëjmë diçka tjetër, sepse jo të gjithë e gjejnë fuqinë e tij shpirtërore për të bërë aktivitetin në shtëpi dhe për të ndihmuar vetveten që të kaloj kjo gjendje rënë. Edhe vendosa të bëj prezantime të tilla, të bëhet sepse jemi të gjithë të lidhur në internet, në rrjetet sociale dhe shikojmë kush po hedh, çfarë po bën, çfarë po gjendet, të gjithë i hapim sytë në internet, kemi shumë çifte. Kështu që është edhe një variant për të njohur më gjerë me shqiptarët, me aktivitetet e tyre, me personalitetet e tyre. Social media nëse përdoret në një rrugë drejt patjetër që është për mendimin tim një adresë e kompletuar për lajmërime, pra për news, për gjithçka. Dhe unë ndjehem shumë e lumtur megjithëse tutje tutje nga skena që kam marrë në bursa, megjithëse ke me mira dhe me qindra mira simpatizant që Bekteshin e duan, e adhurojnë dhe e ripresin në të qi. Por tjetër që kemi edhe një rrit më të gjerë nga rrjetet sociale, që mua më pëlqen, sidomos kur janë femra si që jeni ju, dhe janë pak feministe të tam të drejton, më pëlqen që ti prezentoj dhe qoftë edhe një njëri të bëj që të fitoj, më duke diçka e madhe. Për shembull, nesër mbrëmë do kemi një mikesh nga Ukraina, një shqiptare e lindur dhe rritur në Ukraina, ajo ka pushtuar edhe skena deri në Itali me danset e saj, një koreografe, dhe unë jemi lumtur që ka pushtuar edhe nësa asaj i bëj 100 mish në Turqia. Shumë mirë, bravo. Pa tjetër që edhe unë kaloj këtë kohë edhe gjej vetë vetë, këto. Është tjetër të ndash dy fjalë me një mikë, është diçka shumë e veçantë për mua. Faleminderit Mimoza, ti gjithashtu, më thonë, me gjithë promovimet që bën ti, edhe më thonë dhe kjo, ti kultivon çdo aspekt të kulturën shqiptare, më thonë jeni shembull, mund të kisha thënë, për sidomos edhe për shqiptarët që jetojnë në Turqi. Kështu që do më thonë, vërtet jetë duke bërë një punë tepër bukur edhe të madhështore dhe është vërtet diçka për ta respektuar jashtë akumë. Faleminderit shumë. Po, janë njerëz që i ka djegur zemra gjithmonë dhe kanë zemrën të mbuluar kur i thojnë me mysh sot e 100 vjet dhe njerëzit kanë dëshirë të shprehen, kanë dëshirë të tregojnë diçka sepse e kanë ngroposur në zemrat e tyre. Edhe nuk ka gjë më të bukur kur bën një njerëz që edhe sidomos nga njëherë edhe vajtoj kur mbas incizimeve, sidomos kur janë moshat e vjetra dhe theksojnë mbas reportazhit ai xhaxha apo gjyshe kudo qoftë, që thot tani edhe po të vdes, nuk kam problem pse nuk më ngelin zemra asgjë, ma pastrove zemrën, i kam thënë gjithçka dhe këtë do të dëgjoj dikush tani, mund të shkoj, mund të vdes, edhe me të vërtetë është shumë prekë, kësë edhe më bën që mos të ndaloj non stop të vrapoj ku të gjej ndonjë. Po pra, po këto janë pra pikërisht ato që do të thon që pastaj thotë ti wow, vetëm për këtë gjë ja vlen, domethënë. Isha në Manisa, më shikoja kur isha në Manisa para ca kohësh dhe vjen do shkojmë në një shoqat për të bërë ngjizim, ishte ora 10 e darkës, nga mëngjesin 9 të mëngjesit, nga një fshat, nga një familje, nga një vend në vendin tjetër, vazhdimisht rrug me mikun tim Bajram Vatan Sever që banon atje ato më mikpritën. Dhe kur shikoj që kishte ardhur një xhaxha 87 vjeç nga Kosova, edhe ne do shkojmë në ora 7, po na vanuan ngjizimet. Dhe po priste aty, edhe tha unë po pres për ty nga 2 orë, edhe kanë hikur të gjithë sa ishin në shoqat. A i hiku i fundit, pa hiku unë nuk hiku. Tha, jo, edhe qaj i vindë në mënë, do të tham dhe diçka tjetër. Oh, tani falet të vdesh se si zërin tim do të dëgjoj dikush në Kosovë. Pra janë, dhe kur mësoj sot që një incizim që kisha bërë me një zotëri atje dhe më pa dëruar disa libra që kisha shkruajtur një shqiptar i vjetër, ju nuk ishe i vjetër, se 70 vjeç ishte, kur më shkruajtë në tha, kur do vip programin jënë, tha se kam dëruar jetë, nuk e kemi njetë dhe është vetë një gjë që kemi, është incizimi që ke bërë te. No,
Nuk e di, po po mua janë shumë të me vlerë. Janë si një sesa. Çdo shqiptar i Turqisë. Ose o djemterise, edhe unë po mësoj gjatë incizimeve, kur mësoj nga Serkani, nga Serana Aktash Zabeli që thot në 98-ën kur ishte luftë e Kosovës, në moshën 17 vjeçare shkon të regjistrohet si ushtar, duhet të shkoj ushtar në UÇK të luftoj për Kosovën, një djalë 17 vjeçar. Ose Meliu që në moshën 14 vjeçare dhe pikërisht atë vit kur familia e tij kishte mbushur 110 vjet që kishte ardhur nga Kosova në Turqi. Dhe gjyshi i tij në moshën 15 vjeçare kishte mbledhur të gjitha gratë edhe e fshatit pleqt, plakat dhe fëmijët e burrat që ishin vrarë dhe masakruar nga serbët që kishin ndjekur fshatin. Edhe gjyshi i tij 15 vjeçar ka mbledhur gratë, fëmijët, jetimët dhe sjellën në Turqi. Edhe ky pikërisht mbas 110 vjetësh në moshën 14 vjeçare, duke marrë leje nga baba i vet, është ngritur një djalë 14 vjeçar nga Edirne, që është rreth 500 metra, 500 kilometra larg nga Stambolli, dhe ka vajtur në Shqipëri dhe në Kosovë duke gjetur rrënjët e tij mbi 100 vjeçare. Ose dikush tjetër nga Hasan Babaj, një djalë 17 vjeçar që na tregoi historinë 100 vjeçare të familjes tij, që dinte emrat mbi emrat, si kanë marrë njëtuar. Pra, këto, për mendimin tim, çdo person është një thesar i çmuar, por deri tani nuk është grumuar, nuk është kërkuar që të gjendet ky thesar. Ashtu është. Pala, mund ta mbyllim duke marrë përshëndetjet tuaja që mos të lodh shumë sepse patëm për mua unë mund të rri 2 orë, mund të rri deri në mëngjes dhe nuk ngopem. Gjithashtu, faleminderit shumë Moza edhe të gjithë atyre personat që bashkëdhetarëve kudo që ndodhen gjithë botën, i përshëndesim nga zemra, edhe që të kenë shëndetin pikë së pari, edhe që shpresoj që së shpejti të shihemi, të më thonë diku zona të ofere për të jetë në Turqi. Pse jo dhe në bursa? Jo në bursa? Si para një jetë gjysë, me gjithë dëshirë. Inshallah. Më kështë po qëtë. Atëherë, këngët e fundit që mund të vinë nga ju, mund t'ja dërgojmë të gjithë miqve që po na ndjekin, që na kanë shkruar mesazhe, por për momentin po të lexojmë mesazhet, janë edhe ato të parë që u mbyll video dhe nuk do jetë një reagim i drejtë, pra nuk do jetë pa drejtësi, disa duke lexuar, disa duke lënë. Kështu që të gjithë ti përshëndesim me një këngë, çfarë don ti? Sa mundemi? Tetura dhe nuk po të lëj pa një këngë të fundit, ë. Në një fshat afër Tiranës, aty e kam një bashkë. E ti naçeli prapë thonë? Po. Naçeli prapë thonë, oke? Ti përshëndesim të gjithë me këtë këmë. Dhe, në këtë përshëndesim dhe faleminderit në zemra për prezencën tua. Ju uroj sukses dhe këtë dhe meritoni. Naçeli prapë thonë, Spirit,
Faleminderit shumë. Ju uroj suksese edhe juve, edhe ju Evzal, ju faleminderit dhe u gëzova shumë që u njohëm ndërmjet kësaj bisede. Ju faleminderit, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit gjithashtu edhe përzemërsisht respekt e gjithë mirat. Gjithashtu mirë përshëndetje më të madhe, një përshëndetje më të madhe për nonën që është afër. Po, gjithashtu përshëndetje. Faleminderit zoti. Ju realizot të gjithë dëshirat e jetës dhe shpresoj që të shihemi në vazhdimisht, jo një herë, po me 10 herë, me 100 herë në skenat e Turqisë së bashku me ju. Presoj. Mirupafshim, mimosa. Faleminderit.